Where are you from? Colombia? No, San Andres. San Andres? Yeah, I'm native. Ah, you are native here. Yeah, native. 50,000, 50, 50, 60,000. 60 bueno, përke? Një sekundë se po marrin telefon, Allah. Y también lo invito Po, en Natania, shumë sexta etapa a las 9:30. You want to be close in the town? You want to be? Near the beach, do you have something? I have in the middle of the island, over further away. I have maybe I can find downtown here for you. Where is better? Where is nice? Far away. Far away? Yeah. In the Yeah, beach. Too much nice. Ta marrin kështu e çuna. Okay, good for you. Good for me, no problem, Okay, I but take you to a good place. Let me call the girl from here. Call, no problem. Taka brand, o çuna! Taka brand! Ta marrë qik telefon, Allah. O vlla, shumë faleminderit për mbështetjen, po. E di pse pe s'pon pes. Unë besohet se unë jam i ri këtu në TikTok, e kupton, 5 muaj kam, Allah, edhe Samaira, buen dia. Edhe Buenos dias. Sami. I got Yo, my yo. friend. I got my friend here. Kam vujtur qik, po Come from a faleminderit stranger, shumë për a stranger, mbështetjen. a stranger. Se nuk flas dot, You want valla, 15 year, 15 year. You got capacity? One person. I'm over here with I got one Shumë guest. faleminderit. One guest. One stand by your posada for 15 year. Mirë. Bueno. Shumë faleminderit, rujt Zoti. Yeah, that's why I go with Shumë What faleminderit. we do? Shumë faleminderit, vlla. Tell me what we do? Po. I don't know what you can do because I know the San Oh, Andres yeah. and I know the place. Në Venezuela do Oh, okay, iki unë, okay. Venezuela. Okay. Thank you. Ua, Okay. And where we both po. for Chombo. Mirë vlla. Shumë faleminderit, Chombo, vlla. Chombo, posada tu. Tani imagjino këtu shora 12 në Ah, no, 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 ma. Vamos a hinchar, vamos a Shumë hinchar. faleminderit, dëgjojmë nesër, vlla, rujt Zoti, vlla. Uroj gjithë të mira vlla. Taka, faleminderit. Taka Brendo Çuna. Okay. Yes. Yeah, I don't know. Yeah, okay. If I went there, so I accommodate. Margarita, faleminderit. Yeah, okay. Thank you. Wait. Amico, no problem. One normal, but after we can see, no problem. Don't worry. I take Thank you. To, I take Thank you to, Because I want to stay 15 days. I take you to a good place. Don't worry. Thank you very much. I take care of you, you take care of me. Yes. We can go to sexy bar. Sexy bar? Tu quando soldi vuoi per il taxi? No, so we're looking around. Room first, because Don't worry, don't worry. I take care of you, you take care of me. Hey, safety belt, safety belt. Yes. Put on the safety belt. Ah, the belt. Yeah. Ue, qa bëhet, Allah. Taka Brand çuna. Taka Brand me i miri na sponsorizon në gjithë Amerikën Latine. Ue, Jore, po qa është kjo, vlla? Mo, qa? O, vlla, qa është kjo, vlla? Let me stop at my son's call here. O, vlla, ore më ka sponsorizuar Daka Brand, o vlla, e more vesh. E, tani po gjej hotel këtu se gjeta një me 50.000 peso, do më qoj ky 60.000. Mirë, faleminderit vlla, se nuk flas dot tani. Mirë, mirë. Buenas noches. Good night, my friend. Tengo un huésped que quiere 15 días, 15 noches, 15 días. ¿Tienen disponibilidad? Para cuándo? Para desde ya, y lo tengo en el carro. ¿Cuántas personas son? Disculpa. Uno solo. Ah, vale. No, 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 No. no tengo. Amigo, mo te faccio vedere io, tengo io aquí, mira, mira aquí, tengo i booking, ti faccio vedere uno. Ok. Mira amico, ti do io un hotel. Mira amico, mira aquí. Mira. 13 noci, Carabic Hotel, 100 dollari, esto mio. Sí, mucha plata, 100 dólares. Per 15 dia, amico. 100 dólares. 150 dollari, 15 dia. 50.000 pelos dia, mira. ¿Dónde quiere ir allá? Aqui, booking. ¿Dónde está? Dime, ¿cómo se llama el hotel? Si chiama Caribic House Hostel. Ok, let me look for it. No, questo è letto in dormitorio. No, questo è dormitorio. Ah, Vamos a buscar un hotel. Un hotel. Para mí, hotel no es. Taka Brendo Ciuna! Amico, mira. Troviamo uno per ora, per uno, dos dia. Ajá. E poi io con calma studio. Troviamo una ora per dormire. Ok, listo. Me comprendes? Perfecto. Taka Brend, o çuna! Taka Brend! Më i madhi i Shqipëri, vlla! Na mbytën mbeturina ato çuna. E, të tërë pozitiva vin një negativ këtu, o çuna, e kuptoni ju? Plasën nga i nati, vlla. Jo qa mitë se si pasha, vlla. Mitat pun kanat kanë, vlla. Ue, plasën mitë, vlla, i shpartalluan, vlla. U bë temti plasën, vlla, s'po i zë gjumi. Përshëndesim pozitiva. Follow Dakës o çuna. Daka Brend o çuna. Daka Brend më i miri vlla. O çuna. Daka Brend o çuna. Sexy bar tonight. Troviamo un hotel per ora, amico. Mañana vedo Sì. un altro, non problema. No, estoy buscando el hotel. Tranquilo. E, se më ma fut ky kërkon kaq lek se pastaj e lash. Shumë nga 5 euro si japun. E, qa bëhet Allah. Tani se o çuna. Tani s'kam nerva fare me u marrë me negativat, unë vetëm pozitiva Allah. Tani s'merre me fare u me barbona. O çuna ecim qik me like, ju rujt zoti. Cos'è sta roba qui, amico? No, aquí es un hotel. Hotel. Hotel esto? Sí, este. Sì. Espera, yo salgo del agua primero, usted tranquilo. Vet Daka Brand, o çuna. Sendo anch'io. Ah. Yo busco. O çuna! Daka Brand më i miri vlla. Ue, qa bëhet vlla. Na pas ka ndjek gjithë Shqipëria, o çuna. Ej, gjithë Shqipëria na ndjek e çuna për zotin lart vlla. Shumë faleminderit vlla, po marrim shumë mesazhe pozitive vlla. Gjithë Shqipëria shumë faleminderit. Daka bre do çuna. Durrësi, Oroni, Romi, Zyro, Zyro Shtata, Milano. Pablo Durrës, e vjus oficial, Shkodrani 30, Daka Brend prapa vlla. Bretling, Draka Brend o çuna. Big Brother Albania! O çuna! Big Brother Albania, re ka në një këtu? O Lipi! O, Sara Hoxha! Ledion Liço vlla! O çuna! Te zyrat e Top Channel ka nonjë vlla që na dëgjon. Manush! O çuna! Siguracionin Audit thaj! O çuna! Big Brother Albania! Alfred Çako! O Top Channel! Big Brother! Daka Brand o çuna! Daka Brand më i forti! Ue, qa bëhet? O, maskuli, falemderit vlla. O çuna! Daka Brand! O çuna! Goca Daka Brand! Më i miri Shqipëri vlla! Si je vlla? E, o boss, o gangster. Mos ta nxirr cigare të kam vlla se jam e rrezik Daka Brand më i miri Shqipëri vlla. Na bëri reklam. Daka Brand vlla. Si duket, si kalon me shëndet, mirë je? Mirë fare vlla, po jam i lumtur sot se ka sponsorizu Daka Brand o vlla. Çare? Daka Brand. Qa është kjo? ore? Është më e madhe rrobeve Shqipëri vlla. Do më çoj nesër 500 euro Kolumbia vlla. Wow! Po ti s'na një dhe të këte. Ure Daka Brand o vlla. Daka Brand. Bravo. Më e madhja Shqipëri për rrobe. Po çuna! Hajde, hajde dhe këte e motra, të bëj dhe unë reklam. Po çuna Daka Brand o vlla. Daka, Daka. Po vlla, Daka Brand, o vlla. O Rian, Rian, Rrofsh, faleminderit o zemra O vlla. vlla, ure një pyetje kam o vlla. Po ti e ke emri pronari i Vlorës. Mos je ai që ke bërë filmin apo gaboj? Qa filmi kam bërë? unë? Ke bërë apo je tjetër e ngatroj? Po jo re vlla, jo re vlla, ne maj Me ne lute. Gjinon o vlla, me Gjinon. Ah, ah, po, pa e ka, u tha se më the për këtë të riun ti. Atë film a e ke bërë e të ngatroj me tjetrin. Jo, vlla. Senjora Podia. Se pash aty pronari i Vlorës, se ai pronari i Vlorës ka ato vilat apo jo? Venga, ¿cuántas noches se va a quedar? Po unë jam ai. Ai ti je ai që ke ato pronat? Po pra. E po kemi një mike të përbashkët bashkë, po mos e themi këtu. Jo, jo, mos e thoj se të gjë belaja. E diti. E, Amigo, ¿cuántas noches se va a quedar? Jo sto. unë tash e vlla. 100.000 pesos. Unë jam me këta njerëz të drejtë se kam qenë në punë, jam për në bajë. Sei famiglia? No, no, lascia. Por una persona. No, no, ciao, ciao. Ok, chao. Aspetta che prenoto. O va, duhet me mbyll. Amigo, io in booking trovo per 60.000 un dia, ti do il nome dell'hotel. Aspetta, in booking. Ti do il nome, po ti do il nome, qa 20 vjet thot kjo vlla, i ka na lini rahat. Un dormitorio, no hotel. No, dormitorio, è una casa, mo ti do il nome, më fal çiko vlla. E mirë vlla, mirë, s'ka gjë, mos e vri mendin. Se jam mes si u tu, që ta ka vaj tuj vlla. E mirë vlla, mos e vri mendin. Amigo, Qa 200.000 thot ka jam të, o Barcelona, Daka Brand, o çuna, Daka Brand më i miri, o çuna, momento, Hajde rrof Daka Brenneri. Daka Brand ka bërë reklamere, morët vesh, o çuna, Daka Brand na qo nesër 500 euro, vlla. E, arrita, E. mo tromë. Tranquilo. Po, Po, qa buaj. Qa bën aty në Kolumbi ti? Unë tani jam për qef, vlla, po tani. Bëjmë këtë lojën vlla se unë duhet shikoj për hotel vlla. Do hym pak më vonë kur të jem ke hoteli vlla. E mi vlla, mos e vri mendjen. Se jam në taksi dhe s'po gjej, a mo ti doj nome. Mirë vlla, mirë. Ja mbarojmë këtë lojë dhe ik. E, se duhet të kërkoj hotel, solo un minuto amigo, te do el nombre del hotel. Te do Mos nombre harro del pa hotel. partimin tim Gjinon. Tani filmi jot, a e ke bërë atë filmi ti? Po, pra, pra, kam bërë që atëherë, unë tha se më the për këtë. Atëherë. Po thoja, kemi një shoqe të përbashkët andej, e di ti. E di unë, e di. Bëjt fala. Qa jore, qa ke? Të gënje thot njeri. E, lëri komentet e burr, mu mos e vri mendjen për ata. Po e dakord. Po vlla, unë duhet dal, duhet dal tani se do të hap telefonin. Mirë vlla, mirë, dil, dil, mos e vri mendjen. Dil, dil, dil. Po çuna, mo të dojnë prit, shikoj çiko çuna hoteli vlla. O Barcelona, Daka Brand o vlla. Na ka sponsorizu Daka Brand o çuna. Ora, amigo, solo un secondo, Tranquilo. te spiego. Ok, ok. Ok, ok. Ok. Buongiorno. Ure vlla, ja i sekond se jam TikTok, e more vesh o vlla. Ah, jepi, se ndaj të mora, jepi. Më ka sponsorizuar Daka Brand Shqipëri o vlla. Bravo, je i madh. Sa të do t'ja? Do më çoj 500 euro nesër. Bravo, shumë mirë. Edhe do më sponsorizoj për udhëtimet që do bëj kudo këtu. Bravo, bravo, bravo. Mori live këtu Daka Brand o çuna. Qa është ky Big Mafia këtu o vlla? Arrita atje, drejtë. O vlla nuk flas dot do të marr për pak se jam këtu vlla, nuk flas dot do të marr. Ha. Daka Brand o çuna. Si amico? Hai trovato? Sì, sì. Allojamento, andiamo ja, ja c'è buon hotel. Alojamiento Blue. Sì. Alojamento Blue Hotel. Voy a llegar. Espérate, me sale de aquí. ¿Cómo llegar? Hai trovato amico? Non è questo amico, no. No, ¿cómo? Non è esto amico. Alojamento Blue Pse hoqe mafia? Se pash mafia fare kush është Blue Big Mafia valla, di gjë unë valla. Si però tu amico cosa quieres tu? Tu hai detto che tieni hotel, però tu non tieni hotel. Sí, yo tengo, pero estamos un poquito. Ay, a la, los lomos, ustedes quieren el centro. Sì, lo so amico, in centro, andiamo in centro. Sí, estamos en el centro. Andiamo nel centro. Estamos, vamos a buscar el centro. Stiamo dos días aquí, poi cambio. Dove sta il problema, amico? No, no, Tu- tranquilo, tranquilo, mi amigo, tranquilo. Io sono tranquillo, amico. Però tu hai detto che tieni hotel per 50-60. Sí, pero está en la loma. Portami nell'hotel 60.000. Dove sta? No problem. Vamos a buscarlo, Sì. tranquilo. Po çuna. Unë si jap kokër leku këtij vlla, se mu s'pa fut dot ky. Më tha vet hajde erdha unë. Tani ta gjej ky ose s'merr kokër leku. Qa 50 thotë, unë si jap kokër leku vlla. Amico, ma tu sabes hotel o no? Vamos a buscar yo sé hotel. Tu hai detto prima io tengo hotel, mi hai preso in taxi, no? Tu sabes dove sta? Sí, pues, usted no, no se preocupe. Perché tu hai detto io so tutto, va bene amico, perché anch'io so in booking, però il mio booking è serrato, la email, se no io faccio in booking. Esta alojamento, tu sabes dónde está o no? No sé cuál es ese, por eso estoy buscando en Google. Troviamo uno aquí amico, non problem. Aquí, aquí, tranquilo. Uno in centro, donde no problem. Vamos a buscarlo, vamos a buscarlo, no se Sí. pasa, vamos a buscarlo. Daka Brand, o çuna! Lasciami in uno qualsiasi. Se no prenoto in booking dopo, soltero, solo, no problem. Ora trovi uno, no problem, no mucho. Ok. Dopo io mañana trovo un altro. Më i madhi vend, Daka Brand. Se qa po mrutullon ky ky vërdall, ky Allah s'po e marr veshun. Trova uno qualsiasi, no problem. Aquí, allá. Sì, non problem, uno qualsiasi. Ok, ok, ok. Che ci parlo io, tranquillo. Perché tu hai detto che tieni tu hotel, io questo ho capito. Io, Parla italiano. io parlo italiano, inglese, russo, mucha, li, mucha lingua, amico. Many language. I speak 10 language. Ok, ok, ok. Tutto bene, ho capito. Tu capito? Ho capito, tutto bene. Va Tranquillo, bene. ti porto subito. Sì, non c'è problema. No, lui ti porta, non si preoccupa. Po do fitoj ky, po shumë ta kishe bërë pazari që fillim. Taka Brand, o çuna! Perché io soy Daka Brand më i miri i Shqipëri vlla. Vetëm një emër kemi, Daka Brand. Lucho's Place. La ferma aquí amico, do zbres tani do e le këtu do iki vlla. Lucho's Place. Do marr çantën, do pi kafe. Ej, I am FBI, FBI Allah. Ti marr çantën u të grisi pyetëm ky, mund të ma futi ky. Ë Sa merre me këtë unë vlla? Amico, hablo io tranquillo. Aquí, aquí. Sì, un momento. Ok. Tu non tieni hotel. Aquí, aquí mismo. Dove? Aquí, este, este. Está abierto. Lascia che parlo io. Qa është kjo vlla? Hey, Este lado, este lado, aquí. po çuna do iki se ky që nga mashtrus vlla. Më morin makinë tha, kam unë hotel tha me 50.000. Ha. Salve, good morning. È un hotel aquí signora? Señor, Quanto costa un dia aquí per 15 dia aquí una camera? una cámara. Sì, un'abitazione per uno, per me. Sí, señor. Por persona 100.000. Quanto? 100. Cos'è 100? Una sola persona. 1,000, not US. 100,000. What thousand I find, amico, in booking I find No, for... that's a lie, booking okay, okay, I don't want nothing. I find alone, thank you. Booking line. Booking. Thank you. I booking, making booking is better. Okay. Because it's too much. 1,000 in booking, 60,000 I can find. En booking te hace. Qa janë këta mashtrusa këshuara vlla? No, no, amico, sto aquí bevo un caffè. Tu non tieni hotel. Pero está en, está en la Loma. Amico, tu non tu hai detto che tieni hotel, tu Pero en non la tieni. Loma, en el, eso tiene en el centro. Aspetta che arrivo. Hey, Che? Cosa tu hai detto che tieni hotel? Dove sta hotel tuo? transporte. Quale trasporto? Tu hai detto che tieni hotel. No me va a pagar Che tu nada. mi prendi per in giro a me, amico? Non mi Io paga. sono della zia. No importa. No me va a Ma che pagar. cazzo? Viene, amigo. Aspetta, io bevo caffè. Tu mi hai preso, hai detto tieni hotel. Dove sta tuo Però hotel? ti sto llevando Io hotel. ti ho chiesto quando vuoi. Sistema, sto qui. Sistema. Hey, Oh, vado a bere. viene, viene. Qa thot kjo? Oh, ma tu mi prendi per stupido me, hey. My friend, I'm not stupid. You have hotel or not? I come. Qa thot kjo, vlla? I ka rënë dhe i gritë bythën. Do ma fusi mua ky. Amigo. No, no, mira, hey. You tell me you have hotel. Where is your hotel? I ka rënë gritë bythën ande. Mashtrus. Qa është ky mashtrus këtu, e? Qa në ka barbona kështu, vlla? I garante fanno i salsiccia unë. Signora, per mangiare qui. I gara budall. Qa është ky kështu, e bjem lek, thot. Momento, momento. Ya, ya señor, mamá. Qa janë këta mashtrusa kështu, vlla? Zimka, come stai? Bye. Amigo, tú has dicho que tiene hotel. No te lo gusta el precio, yo te mando todo el hotel. Momento. No te el precio. Tu mi hai detto a me, you tell me you have hotel, okay? I ask you how many you own, no problem. 70, okay. Well, how many do you own now? Well, how do you own? ¿Qué, qué quieres? For what? For what? You not do nothing for me. You tell me in car, come with me. ¿Qué quieres? What do you want? Yes, but I'm okay with you. You No, don't no, have a... give me 30,000. Huh? 30,000. But for what? Where is hotel? You tell me you give But me hotel. I take it what you want it. 20,000? 30,000, 30,000. Huh? 30. ¿Qué, 30, I not give you nothing. qué quieres tomar? ¿Cómo? I not give you money. Why you tell me I come with Sta you? dicendo? Ciao Alice, Okay. sta dicendo questo? One moment, please. Can you come, police? Sembra incazzato. I not give you ¿Qué quieres tomar? nothing. ¿Qué quieres tomar? ¿Qué quieres hacer? Hey, my friend, I'm Va Albanian. tutto bene, tu? You can't Ciao, talking with me. You Sergio, tell me mamma. you have one hotel. Where is your L'ho hotel? segnalato forse. Sì, sì, Why I va must give you certo. money? For Ma what? perché mi è incazzato, raga? No, it's my problem. You tell me you have hotel. You have hotel. Where You is don't want to pay. Yo le digo, no, pues, ay, no quiere pagar. Why I must Mira. Do you comprendes a mí? Claro. Dice que quiere una posada, yo le digo a la posada. Pero no quiere pagar 100 mil pesos la posada. Mira signora, questo signore mi ha preso in taxi e mi dice tengo hotel. La posada, lo llevo a la posada. Però io non ho chiesto nada. Pero si tú no quieres pagar, Dove sta tuo hotel? entonces ahí tú quieres pagar, pero tú no quieres Ma pagar. perché tu hai detto vieni con me? Ti ho chiesto quando quieres, no problem, no problem. Io non stupido amico, io ¿Ah? No sé cuánto, no sé cuánto. Pero si tú no quieres pagar, yo, Igor Barcon, yo le digo a la posada, no quiero Igor, pagar. Igor Gritzkuchen. Ska hotel pa lekë. Më tha, ky kam un hotel or pallosh. Yo tengo hotel, yo- Amigo, tu hai, hai detto, you, tu hai Págame, detto, págame, amigo, págame. ti do 20.000 e vai amico. Io no stupido. Non puoi tu con me così. 20.000 e ce l'hai troppo. Prego, non tengo altro io. Ciao. Non ti do niente. Bueno, voy a buscar. Dove sta tuo hotel? Espérate, voy a buscar que te maten. Voy a buscar al muchacho que te, que te mate. Hey, amigo, you are crazy? 30 mil. Can you call police? Qa është ky, qa është ky ignorant kështu ore? Oh, qa bëhet kështu ore? Amigo, tu mi hai chiesto a me, you tell me you have hotel. Lo llevo a dos posadas. No Qa që ky ma... Amor, lo que pasa es que él lo llevó a todos sitios. Sí. Sì, però il signore mi ha detto a me che tiene la camera per 50.000. Dopo, 50 momento, momento, a dopo arriva a 100. Finis amico, non ti devo niente. Yo estoy centro. 5 minuti. Tu, tu mi hai detto sì, non ti do nada. Nuk po ja dhash lekë dhe 20 mijë, valla, sa ti jap valla? Ti jap lekë kot valla, qa qa gjuj fari thot këtë futa në burg këtu jem Terezin. Po të sjelli jo çunat po. Ti e gara valla. Signora tiene aquí comida o no? Quiere que sí. ¿Cuánto vale? No te lo puedo hacer para dónde vamos, vamos a buscar. Ya buscamos un peso ahora. Mi dà qualcosa per mangiare signora? Pescado, Pescato? arroz de camarón, chuleta, arroz de camarón. ¿Ah? Vea, 40 el arroz de camarón. 40.000? Sí, mi amor, la comida aquí es cara. Mojarra, pescado, 40. Hay chuleta, pechuga. Sì, Chuleta, amico, pechuga. vieni. 30 mil, amigo. Te estoy cobrando 30 mil. Ciao. 30 mil. C'hai 29. 29. Oh, ti ho dato 20 aquí. ¿Y cuánto hay aquí? 27, tieni, 29. Sei contento? Contento no. porque- Hotel tu dove sta? Dove sta Porque hotel? dos hotel tú no quieres. Tu non trovato a me hotel bueno. Es que se me da un loco, ¿ah? Aquí, A mí. donde Lucho es muy bueno. Ure a dhash 27 mi bolla valla. Pike valla, do merre me te una valla. Signora, grazie, ora io mi riprendo un po'. Questo però mi comprende sa ¿A signora. dónde? Signora, ehi? Mi viene a me in airport, me dice tengo io mio hotel. Ah, l'hotel de él. Vieni con me, andiamo e ora non tiene nada, me comprendes? Lo engañó. Me comprendes a me? Sí, ya te comprendo. Questo qui è un truffatore. Comprendes? No, lo quería engañar. Y vea, tenemos chuleta, pollo, tenemos arroz de camarón. Gjasi, peshku vlla. Po qa bëhet kështu vlla? Solo un momento signora, relaxo, no stresso. Qa më grabitën thot ky vlla? Nuk ka qa bën ai jo vlla. Signora, cosa tiene? O çuna taka brendo vlla! O çuna! Taka brend më i miri Shqipëri o vlla! Taka brend! Signora Merluzo tiene aquí. Merluzo. Signora unë i qeshur jam prapa vlla. I dhash 6 dollar i plerës. Cosa tiene? Fammi vedere signora. Va a comer. ¿Qué va a comer? Chuleta, Chuleta. pechuga. Io pollo mucho guisado. mangio, mucho. ¿Le Mucho. gusta mucho? Ne trova un'abitazione signora, una camera per me. Una habitación. Aquí al ladito Aquí al no hay. ladito, mi amor. Sì. Sí, bueno, coma primero y después la llamo allá. Vea. Gracias. Per oggi, mañana io altro zona, al mare, alla playa. A ver, aquí queda la playa, vea. Ah, qui alla playa? Però io voglio la migliore playa, Vea, amor. más bonita, amor. Vea. Pechuga. O çuna! Ecim qik me like, Allah! Qa do marrin penge po, bolla se lat namer, Allah! Dammi da mangiare, signora, che io cansato. ¿Está cansado? Shko te ka ku ka akuarium. O çuna! Ecim qik me like të gjithë, o çuna! Plasi peshku! Ua, qa vape, Allah! Sant Andres është vend i sigurt, o çuna ta dini. Tu je i kapur me sekonda, se është ishull. Mille persone c'hai, mira, live, saluta. Viva Albania! Fai così, eh! Fai così, mira. No, così, mira. Aspetta. Ma così no, aspetta. No, così, mira. Oh, così. Questa qui. Ah, Albania! Taka brend! Eh, ah, vieni un attimo. Un attimo, un attimo. Fai così. Taka brend. Tak sei Taka. Soy zurda, no puedo. Taka brend. Sei Taka brend. Taka brend. Taka brend. Está Taka brend. Però fai bueno, ¿Pero qué signora. dice? ¿Qué dice? Per favore, fai buena così. Taca Brand. Taka brend. Taka brend. Wow. Taka brend. Taka brend. Vaca Blay. Albania. Albania. Vaca Blay. Vaca Wow. Taca Brand. Vaca Blay. Oh. Ba, ba. Vieni këtu më, hajde këtu, hajde. Taka, brenda vlla. Më i miri vlla. Taka, brenda. Oh, scusa. Oh, perdona signora. No, tranquilo. Taka, brend moj. Taka, brend. Më i miri. Taka, brend vlla. Klasi peshku. En vivo. Ba, po na futën burg. Estamos en vivo en Sai. Puro Sai. Tiene cafecito. Taka, brend vlla. Allora mi date manta comida, per favore, io muy, Bueno, ve. mucha energía, mucha energía ho perso. Pechuga, chuleta. Poi mucho, mucho mangiare, per quanto mi fai pagare? Vea, vea, vea. 40.000, mucho. 40 mil es Mi barato. mette lì 20.000. Barato. Allá es más caro. Dammi, vamos, vamos. Dammi mangiare, signora, una grande cerveza. Una cerveza, ya está. Per la favore, cerveza. quanto costa la cerveza? 4 mil. Dammi una grande cerveza. No, esta, vea. Vamos. Esta, vea. Se me va Paola. creer. Esa. No, no en TikTok. No aquí. Mucha grande, muy. Este pequeño. No quiere que Grande, más grande. Taka, bre, Estamos en vivo. en vivo, mira. En vivo, mira, ve. Dami taman comida. Taka, güey. Taka, bre. Taka, güey. Oh, no, no, aquí TikTok. En vivo. en vivo. Taka, bre. Taka, güey. Taka, bre. Taka, bre. Baja. Taka. Ure qa bëhet, Allah. Më morë pi. En vivo. Dammi esto. Esa. Per favor. Fammi mangiare, per favor. Che tengo ombre. Taka, bre. Qa bëhet kështu, Allah. Tera mua më ndodhin e çuna. Taka, bre. O çuna. Ta, e amigo, vieni. Taka, bre. Albania. Albania, vieni amigo. Ah, no, ya, ya, espera, espera. Vieni amigo. Vea, ese lo llamo hotel bueno. Hotel bueno. Però non fa il furbo lui con me. Taka, bre, moj. Taka, güey. ¿Qué va a Taka, comer? bre. ¿Qué va a comer? Cosa tiene con me? Está aquí, hotel, aquí. Na çmendë ta. Vea, guacamole. No! ¡Ay! No! Dammi comida, per favor. Ahora, él va a hotel. Patata, fasol, tutto che tienes. Fasol, cosa tiene, moj, se çmenda. ¿Qué tiene? Cosa tiene aquí? Ah, ¿qué qué tiene? Ahora, ¿qué quiere? Mucho comida. Pollo pisado, pollo 40.000 todo. barato. Sì, 40.000. 20.000. 20.000. Hay 70.000, 20.000, 40.000. Dammi per 20.000. Fasol, patata, tutto. E tu non fai furba con me. E, e, kjo donde me ma fut mua. 50.000 tha, që s'ja ben, që, që s'ja ben, 20.000 beka. Donde me ma fut, tha. E, tu no furba. Io no stupido. Io stato Medellin, Bogotà, Cartagena, conosco Colombia. No furbo con lungo, lungo, lungo no stupido. 40.000 mucho, perché aquí mucho amigo io tengo. Io, Esta, ven. dammi per 20.000 todo. Ah, tu es... No, no, no. Pescado vale 40. Non voglio pescata io, voglio 20.000 carne, patata, insalata, tutto. Vea que le echo ensalada y pollo. Wow! O Gestapo! Taka, brendo, çuna! Donit ma fustin, e dinit fortën ju dha. Kur isha në Republik Dominikane, më grin nga lek ata motor, ato çuna, më grin. Mirja motorin u thoshte 20, ai prapa kërkonte 40, më ropën. Do të kini një gjë çuna parasysh. Po hengre presionin e hengre. Sekreti është e presioni. Po hengre presionin e hengre. Që tha i do të çoj çunat. Nuk çon gjë ishin mbaruar s'ka taj buk. Po hengre presionin e hengre. Ua, plasën beturinat, plasën xhelozat, çuna! Taka brend! Taka brend! Albania! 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 Plasën min çuna! Albania! Ua, amigo! Vieni! Ti faccio un saluto! Però non la cerveza. Fai un saluto a chi? Albania! Però no, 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 no! Taka, güey. Po s'kam as moderatora këtu e çuna. Na mbytën ato. E, amigo, fai così, Daka brem. Taka, güey. Taka, Per favor. Sí, Taka, Daka brem. Da, da, da. Daka brem, amigo. Taka, güey. Dai, Así, así. E, Daka così, brem. amigo. Così, fai così. Está en vivo, está en vivo. No, no, così, mira. Daka brem. Albania. Yeah. Grazie amico, muchas gracias. Io showman, ti television. Ah, ah, vieni con me. Eh. No, non la cerveza aquí se non c'è bloccare. Cosa dico? Viva San Andrés! Ciao amico! Daka Brenda! Alban original. Ah, po, po qa vete çuna. Daka Brenda çuna. Desh ma futi ajo tha 40.000 që i klasa vapi çuna. Ku që nga 50 gradë vlla. 50 gradë, shikoj. Daka Brenda çuna. Viva Albania nel mondo. O çuna. Viva Albania nel mondo në botë. Shqiptarët, faleminderit gjithëve. Ne jemi pozitiv çuna. Jeta është e bukur. Këtu është 55 gradë. Jam nxirr direkt. Muchas gracias moj. Come ti chiami? Ah, che ristorante bueno. Eh? Restaurante bueno. Mi dai un po' di piccante. Piccante. Po, mi dà un po' il pane, il pane. Po, po qa beta vlla. Po çuna. Po, frigoriferi. Hajde ecim çik me like, o çuna. Hajde ta qojmë 1 milion, Allah. Taka, brem. Plasa vapi, vlla. Mucho calor aquí, señora. O señorina. Ya, bebé. Señora, Señora, ya le prendí el ventilador. ¿tú eres señora? Señorita.